Përshëndetje tonëve, unë e Meci, miserët në qanelin tem Gamecast TV. Sot deshta mi u lajmru për GTA 5, po im mas pari në qëtë tem. Më ka ardhë CD-ja GTA 5-shit. Edhe unë e përmendu me investu, këm dash njerë me ble GTA 5-shin online, po bëjke 70 euro. Edhe të në thash, ma mirë me shku me këqyrune, sa po bën mi andresh synin sonit, nëse bën ma lirë ose nëse bën 70 euro, ma e sa po kom mi andresh synin edhe të na muj me lujtë dhe lojnë atjera. Po hajt nash bas që e kom që të CD që tu qëtë të provoj edhe që e kom fshi sonin e di se u hek pluhni edhe pri synit edhe dere në aty hymin ku hin CD-ja e kena fshi me kompresor e thash veç hajt të provoj edhe pe provoj. Kur peshti CD-n, dejnë gjysaj pekthen, po të shty me zër, une po hinë CD-ja, e kap CD-n krejt komplet të sonin e mur, edhe ja nisi mranda tulli farë zhuma e mundi, e kapa pak sonin, në diqka nuk është në vend, veç e kom dridh pak qështu që, u shukat krejt, mirë, edhe veç prita, thash, kur dhezet, gëta, thash, nuk dhezet, hiq CD-ja, veç kur dhezet. U dhe CD-ja, ma qitja ty GTA 5-in, e instalova, lujta offline pak, e provova, hina online, ken zdiso vet, jo qova invite, u mjellem 14 vet, që ty në për qytet, jo vrojo, jo ekskludo kere, mirë, po e bona qatë video, po nuk e postova, se kem 14 vet, edhe kem 11 notës, po du me qitë video në PlayStation GTA 5-shin, pare në video du me qitë e bo krejt qytetin ku që zi, krejt shqiptara ty 32 vetë, kur him në Los Santos veç më fojnë Shqip. Edhe ju kisha lut juve, kur hini në parti, se une e lëshoj me mdi ju mu edhe une juve mi undi që ty. Në parti që ndijetë nëse e në një server, ju kisha lutë kur fol dikush mos me ndërhy se shumë keshë të në po ndijetë, unë e kom testu, nuk u dike qka ka botë. Qështu që kush ka fol me rend, u registru shumë mirë edhe më ka pëlqyj shumë. Po mu i diqka me thonë dalimin me PlayStation 4 edhe Xbox, nuk mu i me pa dalimin une me sy temin, s'ka shansë. Qështu që 90% njejto kam doket. Nuk dija me thonë Xbox e PlayStation njejto kam doket. Po ma mirë PlayStation 4 se jeni ma shumë qëtu. Unë e kumë thonë GTA-n veç e luj në PlayStation 4 normal edhe në PC edhe në Xbox. Battlefield nuk du me lujt mo në PlayStation se nuk e kom premium veç sot veç kanë me dollë mapa 3 edhe arm 3 kush ka premium, kush s'ka nuk i dalin, qështë që mu në Xbox kanë me mdalë ato sende. Po më vinë pytje pëse s'po bën video me këta në PC. Nuk jom të bo video njerë me këta në PC se nuk po mundë mu gjithë. Kur jo mune këtu, ata s'jon, kur jo në ta këtu, une s'jom. Po se shpejti normal kena mu këthy me gara, PC, me death run, gjithë shka. Sot për qesë veqet video qështu qëtë shkurt, se kjo ke veq lejmrimi për qëtë GTA edhe po kom qef ju që kini PlayStation 4 shtunden nëse dilen munden me bo nështa ditën një live stream me juve prej PlayStation 4 edhe ta provojmë njere qysh po na hecë edhe ju kisha lut ju që e luni në server me mu ton. Kure qes linkin Facebook ose me marrë linkin prej YouTube-es edhe me bo share më kishit në dimu shumë. Mu kanë bo diku offer 600 vetëve mu kanë bo po. Offer 600 vetëve mu kanë bo aty në PlayStation. Që do të thotë prej 600 vetëve 300 ato e garantoj se e kanë gëtanë. Ato garantume është. Se kur po hi gjethion ka 80 ose ka 100 online edhe prej atynve 100 bilet 3-4 jon të lujt GTA e këto jon të lujt lojna kjera Black Ops e Battlefield e zdija zvetë që varemnave po dojnë aty. Po kjo ke veç që ky lejmrim se tashen pas mundem e lujt bash GTA 5 në PlayStation
edhe në PC, edhe në Xbox. Kënë mundësit të mija me zhënu që ka që shumë me juve mu shprobë, veç po mjen keq edhe njere se nuk e kom PlayStation 3, e se ka shumë që kanë PlayStation 3, edhe kishë mujt me lujt në PlayStation 3, po mu bombo të na te për shumë në tëna të konzola me lujt, po qëtash për qëtash. Kem Sonyn, e kem PC-in edhe e kem Xbox-in, vazhdoni qështu me më përkra, edhe faimderit shumë për i zemrës, jeni matë maj, faimderit që jeni pjesë i shti qanelit edhe shim video në arshme.